Do të shkojmë sërish në një lidhje të drejtë për drejtë sërish me gazetaren Sara Demushi. Atëre Sara, të përshëndes edhe një herë. Ku ndodhesh në këto momente? Je zhvendosur? Të përshëndes Bruna. Apo? Tek sa më parë kemi pasur mundësi të ndjekim qytetarët, të cilët ishin duke u futur dhe gjatë të pasi kryenin kontrollit për të futur në ambientet e stadiumit, tashmë jemi zhvendosur në një vend tjetër ku tifozëria në fakt duket se është më e zjarrt nga ajo çfarë transmetuam pak më parë. Janë një grup çunash të cilët vazhdimisht e ndezin këtë ambient. Tani do na thoni diçka. Kush do fitoj sonte? Djali, këtë djali ka... Po normal, me sa do fitojmë? Po shpresoj 2-1 për Shqipërinë. Do shënoj. Po mendoj si kalushi, si ko e me qikalishi. Se ko qikalishi, në shta. Se di. Nga cili qytet vini? Nga Shkodra. Shkodra. Gjik. Vetëm për të parë nishin, po bravo. E ardhur me gjithë miqtë tu nga Shkodra apo ata që jeton... Tonë në Gent, jetoj në Belgjikë edhe kemi orë për me pa Shqipnin. Ndjekur edhe në sfidat e tjera? Tëna sfidat i kena ndjekur, po jo se kena kenë për me pa, hira parë si vim këtë në stadion. Bravo. Jeni emocionuar besoj, se po e ndishin nga... Pa, bravo, pa. Si është atmosfera? Shikoj që keni kryuar go gjatë atmosferë, du të na performoni dhe diçka live tani. Tani, se s'po du vetë është. Ka një gjë, si fillim nuk lejohet. Mbulimi i maskës është ndaluar. Prit, prit, respekti ma i masë që kena Serbit, për Serbit. Jo, atëre, nëse Sara, nëse ka sharet të tila, momente të tila të lutem, djelmoshat ishin vërtet... Përpishëm i t'i shmangim, sepse jemi në transmitit të drejt për drejt.